obligati të dielën në orën 22 po kthehen. Në terminin e njëjtë formë, ndryshime të mëdha vijnë në ekranin e Klan Kosovës përsëri. E di që ju kanë munguar, por lajmi i mirë është se nga kjo e dielën ata po kthehen. Pse e qysh tek? E kuptoni këtë diel nga ora 22.